Leutrimim ka thirë, oj nan, qërë se dhonë kam diçka në bark, jam smut prej barku. Kur ja kam hjek të eshat, ja kam pas se ju kishë shky barku e kishin razort. Ja kam qi gjamperin mi ambulu, më ka thonë ma nan, mos më prek se po më dhem shumë. Këto jam fjalet e nënës Shukrije Ahmeti, kur rëthën për momentin e vdekjes e djalit, leutrimit 7 vjeqar, i cili nuk arriti t'i shpëtoj plageve të marra, nga plumbat të cilët qëlluan mbi trupin e ti. Por veç leutrimit, forcat paramilitare janë dalën loje në oborin e shtëpis edhe Bleart dhe Lulever Deliut, ndonë se ishin femi e jetën e kishin për para. Me 3 prill ka ndodhur një ngjarje shumë rënd lagjën tonë Delijej në obor duke luzur. Bleart dhe Luleveri. Bleart i mor 6 vjeçare, kurse Luleveri i mor 13 vjeçare në Elbor ka ndodhur vrasja tyne kur nga pozicioni i Morinës ku kanë qenë të stacionuar policia dhe ushtria serbe, ata duke ardhur nga shtëpia i kanë ekzekutuar fëmijë duke luzur në barr. Kjo është ngjarje e papranueshme normal. Fëmijë pa i bërë kur gjonë. Kjo ka ndodhur me 3 prill, në ora dikun para mbrëmjes. Me datë 5 prill 1999, në formën me mizore, forcat serbe vran 24 banor të rinj e pleq të fshatit Rezall. E banoret tregojnë se si kishtë ndodhur ngjarja e prillit të 99-ës. Këtë masakër janë 44 të ekzekutuar, fshatit tonë. Edhe pak musafirë që ka pasën Morinë, një ka qenë Lazricës, Polacë, do më honë muna në 7 megabull të ashtë 22 vite që po kalojnë, mirë për janë 44 të ekzekutuar për një heri. Ndërsa në fshatin tonë gjithsejt të vrarë, në për pjesë tjera, në për shtëpi, në për fusha, në për male, janë gjithë set 98. Me 5 prill të gjitha forcat anëmisore, sërbica kanë rëdhë fshatën për gjitha anëve. Për lagje saru që atë në ndionë për Morinë dhe jenë ardhë dhe kanë morë babën teme, gjithë kujshinë kanë e kanë zanë atë dhe i kanë prunë të dërguti. Të dërguti kanë përshkatu babën tem dhe shumë fshatarët të mi të rezalës ato. Gjithë i kanë përshkatu dhe i kanë vërosht tani me bagjera me që kanë dorës vetëm. Po, pikrisht, dhe 5 prillë, para 22 viteve, të në fshatin tonë kanë ndodhë një ngjarje e treshtë, të themi, sepse i kanë ekzekutuar në njërë më makabre shumë bashkë fshatarë, pleqe 3. Për ngjarjen mund me thonë se kemi dëgjuar fillimisht nga dëshmitari i mbijetur i kësoj masakre Misin Deliu, i cili ka orë në fshatin të shil i plagosur dhe na ka tregu se ka ndodhur një ngjarje shumë rënd për fshatin të. Para mbrëmjes i ka nda burrat ka nda nga gratë e fëmijët. Gratë dhe fëmijët i kanë nisë drejtim Likurcit, kurse këta i kanë alë ato një kohë. Pas një kohë, tani i kanë ekzekutu një njërë më makabre, më treshtë. Kjo ka ndodhë me 5 prindë në orë të mbrëmës të këti kënë ka ora 17, nga forcat paramilitare, ushtarake, ushtarë, tregët, që shkanë kalëzua dhe familjarë të tonë Masanej. Regjimi serb u kujdes që të kryej masakër të dyfisht në Rezall, ku trupat e vrar i kishin larguar nga fshati, në mënyrë që gjurmet atit meri të mos gjendën kur. Por për kunder kësaj, në vitin 2014, në rudnicë të Rashkës, u gjendën disa nga trupat e viktimave të asaj masakre. Likta që i kanë vrarë me 5 prill, për këta dhe në njërë më makabri kanë marrë dhe i kanë zhdukë. Për shumë vitet e tëra, ne kemi jetuar dhe jetojmë ende me brengë
ta zonë këtu nuk e më gjindë edhe një numër halo. O shtë i pa gjithë, kështu që na jetojmë me brengë, me angthe, me dere sa gjithë edhe i fundit, jo veç për fshatin të unë, për tërë kësë unë, gjithë ata familjarë që kanë të zhdukur. Okupatori sërbë, kështu si sërbë, përveç se i varrosit gjithës bashku me eskavator, e ka bukrimin tjetër dytë me njëherë mas pas dy jave, i kanë zerë për format edhe i ka batë për ndërshkim panjohër. Kështu dherë në vitin 2015, 2014 janë identifikua në rëdnis të Rashkës, në sonë 2013 janë këty eshët 28 bashkëfratarëve tonë janë në Varrosë, këtu më reza ku po nukën edhe sëtë. Por në kompleksin e Rrezallës, ende ka plagë dhe varret e hapura, ku mungojnë disa nga personat që nuk janë gjetur ende. E në mesin e të pagjeturve, vazhdon të jetë në Zirë Deliu. E djali Shabani, rrefense për 22 vite, vazhdojnë të kenë të njëjtën dhimbje dhe shpresë që një ditë do të gjindën të gjithë të zhdukurit në vend. Do më thonë, shkit nuk kanë menu veç me vro, po i kanë vro dhe për s'dyte, për s'trejte, kur do është me shku në parashun vitesh në rëdit, ku janë gjithë pjesa shumice dërmuse brashfratorve tonë. Do më thonë, i kanë varrës atje, kanë marru asfalt atë të shpija, kanë dërtu për me hup gjurmë, shto që, do më thonë, është vrasja dytë. Tani mas i kanë gjithë apet, po kërë dhimbje njërin të dote sene, shto që urojmë që të gjindin të gjithë. Janë edhe të rëmoj, do më hanë 7-ën të masakës, 5 për jullit, muja me emna, jenë në zërkolli, i pa gjithën dyrtash. Jenë në zërkolli, Libra Nërkolli, Nezir Deliu, Hetem Deliu, Shefqet Zabeli, Sadri Zabeli, Nazif Hoti. Kjo është i majhë nësë muziki. Ndërsa tjerët e në të Rrezallës. Ta jenë të pagjetën, o jenë të masakrës të 5 për jodë. Dhe të zhdukur atë pagjetër gjatë luftës, tërsi janë Hamida, Hameti, Hajdar Zabeli edhe Gjelil Deliu. Qdo për vjetori kësaj masakre, familjarët dhe gjithbanore të Rrezallës i gjenë mes dhimbjes dhe shpresës që dikush do të paguaj për këto krime. Për neve 5 prilli dhe për tërë fshatin është një datë të themi shumë e rëndë, shumë e veçantë në kuptimin e dhimbjes, por edhe ndihmë edhe krenarë që kanë dhënë jetën dhe falë gjaku ty në sot ne e gëzojmë lirin. Na nëse kemë dhimbje hala për ta, se i ka 22 vite, burin e kam të vramë, në 8 jetim më nga lanë, nuk harëdhën 22 vite e tina. Familjarët bëjnë thirrje që personat që kanë kryer këtë masakër të dënohen në mënyrë që sado pak dhimbja e tyre të pushoj. Po gjithsesi që kemë thirrje për politikën tonë, sidomos edhe për ndërkombëtarët, urojmë që ata të punojnë këtë drejtim pasi që shumë vite edhe kanë kaluar dhe shumë dëshmitarë të kësaj ngjarje që kanë shumë me kallëzu çush kanë ndodhur ngjarja tash edhe nuk janë jetë. Fatkeqësisht edhe po vdesin të shmitarët, kështu që edhe apelojmë që të dënohen vrasësit e kësaj ngjarje, që deri tani s'ka pas kur fare dënimi, apelojmë që të bëhet diçka në këtë drejtim. Kim qef me izbulu ata me dënu, mirë pos që dhe sot s'ka marrë kërkush dënimin e meritum, s'ka duhet mja uha. Neve për diska matë vëgullin, për nashojnë, për hagën, për këto, bëj apel për gjitha në sepionë, që t'janë matë këtë desë, për zinën në të gjendë, cilë të i kanë bëhë këtë masakra. Masakra e Rrezallës konsiderohet si një ndër masakrat me të pamëshirëshme gjatë luftës së fundit në Kosovë, ku vranë 98 shqiptarë civilë. Por përkundër kësaj, askush nga kryerësit e kësaj vepre ende nuk është dënuar.